Did anyone go home last week Shkoj dikush në shtëpi and read the book of e Judges? lexoj librin e gjykatëve. All right. And we had a great time in here last week. Kishim një kohë shumë të bukur me atë javën e kaluar And we're going to have a good time tonight also. dhe do të kalojmë një kohë të bukur dhe tani. It might not be as funny as last week, Mund mos jetë sa shisharake sa ishte javën e kaluar, but the Lord helped me understand something a lot this week in this study. por Zoti më ndihmoi të kuptoja shumë gjëra për këto studime javën e And kaluar. so we're going to look at some different books tonight. Që do të shikojmë në ca shkrime të ndryshme këtu. And but first, let's review a little bit from last week. Por së pari le të rishikojmë në javën e kaluar. Last week we had some questions that we asked when we studied the Bible. Javën e kaluar kishim disa pyetje që bëm kur studiuam Biblën javën e kaluar. A certain book of the Bible. Një libër specifik të Biblës. Number one was who is the author of the book? Së pari është kush është autori i këtij libri. We know that God wrote the Bible, E dim që Zoti e shkruajti Biblën, but we're specifically talking about who God used to write a specific book. por po flasim kë Zoti përdori për të shkruar një libër specifik. All right. Number two is when was the book written? Së dyti është kur është shkruar libri. It can give you context of the meaning of some of the things in the book. Mund t'ju japi kontekstin dhe kuptimet e disa gjërave që ndodhen në libër. The next one is where was it written? Dhe së treti është ku ishte shkruar. And then the next one was to who was it written Dhe to? kujt ishte shkruar. Now remember something we said that was very important to understand last week. Dhe kujtoni diçka që thamë që është shumë e rëndësishme për të kuptuar javën e kaluar. I really hope it was not misunderstood. Shpresoj që të mos të ishte keq kuptuar. Here is what I said. Kjo është se çfarë tha shumë. Not all of the Bible is written to us, Jo e tërë Bibla është shkruar drejt nesh, but all of it is written, every word, for us. por e tëra ajo është shkruar për ne. And we'll talk more about that tonight as Do well. të flasim më shumë për atë sot. Number five, what were the circumstances of the book written? Së pesti çfarë janë rrethanat e librit që është shkruar. All right. And then number six, Dhe së fundmi, what is the character of the contents of the book? çfarë është karakteri i përmbajtjes së këtij libri? And that is when we had a lot of fun. Dhe kjo ishte ku argëtuam shumë, We talked a lot about doctrine folëm shumë për doktrinën and talked about getting doctrine from doctrinal books dhe folëm të marrim doktrinën nga libra doktrinash. and not from places like the book of Judges, Dhe jo nga librat si libri i gjykatëve, which is a historical book more than it is a doctrine book. që është një libër historik dhe jo një libër doktrina. All right. So we'll continue these questions today. Kështu që do t'i vazhdojmë këto pyetje tani, Because there are a few more that we need to add to the list. sepse ka disa më tepër që do t'i shtojmë kësaj liste. Now, I want to say this very quickly, please. Tani do ta them shumë shpejt. You will see many of these things again as we get deeper into how we study our Do Bibles. t'i shikoni këto gjëra përsëri pasi t'i futemi më thellë këtij studimi. So don't get bored with these things. Që mos u mërzisni me këto gjëra. We have to take this very slow. Duhet ta marrim avash avash. And as we take this slow, Dhe si e marrim avash, it will help us so much more in studying the Bible. do të na ndihmojë më shumë në studimin e Biblës. All right, so these are some questions that we should ask. Që janë ca pyetje që duhet t'i bëjmë. Number 7. E shtata, What is the main theme or themes of the book? cila është tema ose temat kryesore e këtij libri. All right, now this question is going to take up most of the class tonight. Tani kjo pyetje do të marrë më shumë vëmendje. Last week I showed you how one question, Javën e kaluar ju tregova se si një pyetje when you open it up, kur e hapni, will show you so much when you're studying a book of the Bible. do t'ju tregoj aq shumë kur po studioni një libër të Biblës. Now, I'm going to show you how this question, Tani do t'ju tregoj se si kjo pyetje when you open it up, kur e hapni, not only shows you how to study this book of the Bible, jo vetëm që ju tregon si ta studioni këtë libër të Biblës, but can help you study all of the books of the Bible. por do t'ju ndihmoj të studioni të tëra librat e Biblës. All right, so when I was putting this study together, Kështu kur po e vija këtë studim së bashku, the other day I had a church service in my office by myself.
ditën e kaluar kisha një shërbes kishe në zyrën time, because what I'm about to show you is so good. sepse çfarë do t'ju tregoj është aq e mirë. I want to give you an example of this question. Dua t'ju jap një shembull të kësaj pyetje. When you read the Gospels, Kur i lexoni Ungjillet, Matthew, Mark, Luke, and John, Mateu, Marku, Luka dhe Gjoni, each of them has a different theme for the Lord Jesus Christ. secila nga ato ka një temë ndryshe për Zotin Jezu Krisht. This is a wonderful Bible study. You can go back and get deeper later. All right. Ky është një studim mrekullueshëm që mund të riktheni përsëri. Be sure to write all of these down. Siguroni ti shënoni këtu. So now we have the themes of the Gospels. Tani kemi temat e Ungjillëve. In Matthew, Te Mateu, Jesus is the King of Kings. Jezusi është mbreti i mbretërve. Now the reason for this Arsyeja për këtë is because you'll find that much of Matthew është se do të gjeni se shumta e Mateu is written specifically to the Jews. është shkruar specifikisht hebrejve. The book opens with the genealogy of Christ. Libri hapet me gjenealogjinë e Krishtit. Much of Jesus' sermons E shumta e predikimeve të Jezusit focus on the kingdom of heaven, fokusoheshin në mbretërinë e Perëndis. which is a phrase that is unique to the book of Që Matthew. është një frazë që është speciale për librin e Mateut. Matthew represents Jesus as the Messiah, Mateu reprezenton Jezusin si Mesia, as the King of the Jews. si mbreti i judejve. And so Jesus is the King of Kings. Që Jezusi është mbreti i mbretërve. In the book of Mark, Në librin e Markut, Jesus is known as the servant of servants. Jezusi është shërbëtori i shërbëtorëve. Now, you will not find a genealogy in the book of Mark. Tani këtë gjenealogjin nuk do ta gjeni te libri i Markut. Watch this closely. Lexoni me kujdes. The reason for that Arsyeja për këtë is because in the history of the Jews, është sepse në historinë e judejve, servants do not have a genealogy. shërbëtorët nuk kanë gjenealogjinë e tyre. And when you think of that and that really hits your heart, it's wonderful. Dhe kur mendoni për këtë, ju godet zemrën, është e mrekullueshme. Mark is the shortest gospel book, Marku është ungjilli më i shkurtër and it is very fast-paced. dhe është në lëvizje të shpejtë. Here's a key verse in the book of Mark. Ja është një varg kyç në libri i Markut. Jesus says, "For the Son of Man came not to be ministered unto, but to minister and to give his life a ransom for many." Se edhe biri i njeriut nuk erdhi që t'i shërbejnë, por për të shërbyer dhe për ta dhënë jetën e shpërblesës për shumë kënd. And so Jesus came to serve. Kështu Jezusi erdhi për të shërbyer. He was a perfect servant. Ai ishte një shërbëtor perfekt. Now, in the book of Luke, Tani në librin e Lukës, Jesus is the Son of Man. Jezusi është biri i njeriut. Now, Luke is very special Tani Luka është çik special, because Luke is the only Gentile author in all of the Bible. sepse Luka është I vetmi autor jo Yeah. All right. në gjithë Biblën. And this is the reason you see so much about us in the book, Edhe kjo është arsyeja pse shikoni kaq shumë për ne në librin e Lukës, the Gentiles. për gjentilët. He has the longest genealogy of Jesus, Ai ka gjenealogjinë më të gjatë për Jezusin, which goes all the way back to Adam. që shkon deri te Adam. Now, there's a lot of his childhood also in the book, Tani gjithashtu ka dhe fëmijërinë e tij në këtë libër and Jesus' feelings of compassion, dhe ndjenjat e Jezusit për kujdesin. and more about his human-like experiences. Dhe shumë për eksperiencat e tij në mënyrë njerëzore. Luke was also a doctor, Tashi Luka ishte gjithashtu dhe një doktor and so there's a lot about the birth of Jesus in the book. dhe gjithashtu ka shumë për lindjen e Jezu Krishtit në këtë libër. And he calls himself the Son of Man in the book very often. Dhe ai e quan veten e tij birin e njeriut shumë shpesh. Jesus, not one time in the book of Luke, Jezusi asnjëherë në librin e Lukës calls himself the Son of God. e quan veten biri I Perëndis. Other people call him that in the book of Luke, Njerëzit e tjerë e quajnë atë në librin e Lukës and Jesus never denies that dhe Jezusi kur nuk e mohon këtë, because he is the Son of God. sepse ai është biri I Perëndis, But he never refers to himself as the Son of God in the book. por ai kur nuk I thot vetes si biri I Perëndis në librin e Lukës. All right, be patient with this now, Tani okay? bëni të duruar Themes of the books of the Bible. temat e ungjillëve, e librave të Biblës. Then we have the book of John.
Dhe kemi librin e Gjonit. And in the book of John, Jesus is the Son of God. Te libri I Gjonit, Jezusi është biri I Perëndisë. The very first verse of the book Vargu I parë I librit të Gjonit says, "In the beginning was the Word, thot në fillim ishte fjala and the Word was with God, dhe fjala ishte me Zotin and the Word was God." dhe fjala ishte Zoti. And in the book of John, Jesus makes several statements Dhe në librin e Gjonit, Jezusi bën disa fjalime where he says, "I am," kur ai thot un jam, which is specifically unique to the book of John. që është specifikisht I special për librin e Gjonit. "I am the bread of life. Un jam buka e jetës. I am the light of the world." Un jam drita e botës. We talked about that this morning. Që e folëm këtë mëngjes. "I am the door. Un jam dera. I'm the good shepherd. Un jam bariu I mirë. I am the resurrection. Un jam ringjallja. I am the way. Un jam mënyra And I am the true vine." dhe un jam rënja e vërtet. The key verse in the book of John is this: Dhe vargu ky që I librit të Gjonit është ky. "But these are written that you might believe that Jesus is the Christ, the Son of God, and that ye believing, ye might have life through his name." Por këto janë shkruar me qëllim që ju besoni se Jezusi është Krishti, biri I Perëndisë, që edhe që duke besuar të keni jetë nëpërmjet emrit të Tij. Now, John presents Jesus as the Son of God. Tani Gjoni e prezanton Jezusin si birin e Perëndisë. And so these things are very, very important to understand. Që këto gjëra janë shumë të rëndësishme për të kuptuar. All right, so, well, now that you understand these themes, Tani që kuptoni këto tema, I want to show you how you can take that and apply it to the other books of the Bible. dua t'ju tregoj si ta merrni këtë dhe ta aplikoni për librat e tjera të Biblës. I want to show you the system in which the Bible works tonight. Dua t'ju tregoj sistemin në të cilën punon Bibla. All right, let's look at this together. Le ta shikojmë së bashku. Ezekiel chapter 1 and verse 10. Ezekieli kapitulli 1 dhe vargu 10. The Bible says, "And as for the likeness of their faces, they had a face of a man, and the face of a lion on the right side, and they had the face of an ox on the left side. They four also had the face of an eagle." Sa për shëmbullimin e fytyrave të tyre, që të katërt kishin fytyrën e një njeriu dhe fytyrën e një luani në anën e djathtë, dhe që të katërt kishin fytyrën e një kau në anën e majtë, dhe që të katërt kishin gjithashtu fytyrën e një shqiponje. All right, Book of Revelation now. Libri I Zbulesës. These two books are very interesting books. Këto dy libra janë shumë të rëndësishme, shumë interesante. Many times when I ask people what book of the Bible they would like to study, Shumë herë kur I pyes ca njerëz çfarë libri Bible duan studiojnë, they say Ezekiel or Revelation. thonë Ezekieli ose Zbulesa. He told me that today. All Unë right. e thash të sot. All right, Revelation chapter 4 now. Tash Zbulesa kapitulli 4. "And the first beast was a lion, the second beast like a calf, the third beast had a face of a man, and the fourth beast was like a flying eagle." Dhe krijesa e parë ishte e ngjashme me një luan, dhe krijesa e dytë ishte e ngjashme me një viç, dhe krijesa e tretë kishte një fytyrë si të një njeriu, dhe krijesa e katërt ishte e ngjashme me një shqiponjë që fluturon. Now, both of these books, Tani këta dy libra they are talking about four beasts or four creatures. po flasin për katër bisha ose katër krijesa. Ezekiel is a book of prophecy. Ezekieli është libër profecie, Revelation is also a book of prophecy about the end times to come. Zbulesa gjithashtu është një libër profecie për kohët e fundit që do të vinë. Now, I want you to see this very closely Tani tonight. do ta shikoni me kujdes. Do you know what this represents? E dini se çfarë reprezenton? This represents Christ. Kjo reprezenton Krishtin. And I'm going to show you that. Do t'ju tregoj këtë. And it represents the themes of the four Gospels. Dhe reprezenton katër temat e katër ungjillëve. I'll leave these verses up here for you and make another list. Do t'ju lë këto vargje që të bëni një listë tjetër. All right, so now we have the lion, Tani kemi luanin, which is a symbol of royal authority. që është një simbol I autoritetit Royal, like, I autoritetit mbretëror. all right. Jesus is the King of Kings. Jezusi është mbreti I mbretërve. All right, then you have the ox, the cow. Tani keni kaun, And it is the symbol of service and labor and sacrifice. që është simboli I shërbesës dhe I sakrificës. Jesus is the servant of servants. Jezusi është shërbëtori I shërbëtorëve. Then you have the man, Tani keni njeriun, which is
Self-explanatory. që e shpjegon vetë, It shows the humanity of Christ. tregon njeriun ose njerëzimin e Krishtit. Jesus was the Son of Man. Jezusi ishte biri i njeriut. Then you have the eagle, Dhe keni shqiponjën and it shows divine majesty. dhe tregon atë madhështinë hynore, All right. A look into the heavens. një shikim drejt parajsës, That eagle flies higher than all. që shqiponja fluturon më lart se të gjithë të tjerat. Jesus is the Son of God. Dhe Jezusi është biri i Perëndisë. Isn't that wonderful? A nuk është e mrekullueshme? Just by taking one question Vetëm duke marrë një pyetje and looking at the theme of one book, dhe duke marrë temën e një libri, it will help you see different things in the Bible. do t'ju ndihmoj të shikoni gjëra të ndryshme në Bibël. All right, so we've taken one question Që kemi marrë një pyetje and we've opened up this study. dhe kemi hapur këtë studim. Now I want to show you how you can even take this farther. Tani dua t'ju tregoj si ta çoni dhe më tutje. You may not understand all of this now, but it will help you later, I promise. Mund mos të kuptoni të tëra tani, po do t'ju ndihmoj më vonë. All right, so now in the Old Testament, Tani në Dhjatën e Vjetër, when Israel made the tabernacle, kur Izraeli bëri tabernakullin, anybody know that story? a e di dikush të histori? It's all throughout the Old Testament. Është në tërë Dhjatën e Vjetër. This is where each tribe was told to position themselves according to the tabernacle. Ky ishte se ku çdo fis i Izraelit duhet ta poziciononte veten në secilin tabernakull. All right, to the east, Na lindja we had the tribe of Judah. kishim fisin e Judës. We know that Jesus was known as the Lion of the tribe of Judah. Ne dinim që Jezusi ishte njohur si luani i fisit të Judës. Jesus is the King of Kings. Jezusi është mbreti i mbretërve. And that's where Jesus came from when he was born. Dhe na kjo erdhi Jezusi kur u lind. To the west, Na perëndimi you have Ephraim. keni Efraim. Their symbol was the ox. Simboli i tyre ishte kau. Ephraim was known for their fruitfulness and their labor. Efraimi njiheshin për frytin e tyre dhe për shërbesën e tyre. They were excellent in service. Ata ishin ekselent në shërbim. They were a strong people. Ishin njerëz të fortë Jesus was the servant of servants. dhe Jezusi ishte shpërtori i shpërtorëve. To the south, you had Reuben. Na ju ku keni Rubenin, Their symbol was the man. simboli i tyre ishte njeriu. Reuben's name literally means this: Emri i Rubenit do të thotë të. behold, a son. Mbani një bir. All right? They represent the Son of Man. Ata reprezentojnë birin e njeriut. And this is very interesting to me. Dhe kjo është shumë interesante për mua. In the north, you have the tribe of Dan. Në veri keni fisin e Danit. Now, we'll talk more about Dan later Tani do të flasim më shumë për Danin më vonë, because there's something different about the tribe of Dan. sepse ka diçka ndryshe për fisin e Danit. Dan's symbol is the eagle. Simboli i fisit të Danit është shqiponja. Dan's original symbol was the snake. Simboli origjinal i fisit të Danit ishte gjarpi. All right? Genesis 49 and 17 Zanafilla në 49:17 says, Dan shall be a serpent by the way, an adder in the path that biteth the horse's heels, so that his rider shall fall backward. Dani ka për të qenë një gjarp për ndan udhës, një në përk në shteg, që I ka fshon thembrat kalit, që kalorësit I të bjerë mrapsht. All right? And so you will not find in the book of Dan. Që nuk do të gjeni në librin në fisin e Danit, Oh, no, no, sorry. You will not find the tribe of Dan in the book of Revelation nuk do ta gjeni fisin e Danit në librin e zbulesës, mentioned with the 12 tribes of Israel. të përmendur me 12 fiset e Izraelit. He was taken out of that list Fisi Danit ishte hequr nga kjo listë, for reasons we'll talk about later. për arsye që do të flasim më vonë. It's a great Bible study. Dhe është një studim I mrekullueshëm, But the snake por gjarpri was replaced with the eagle, ishte zvendësuar me shqiponjë, an enemy of the snake. një armik I gjarprit. Is anybody seeing the gospel? Apo e shikon dikush Ungjillin? You had a snake, Kishin një gjarpër, and then you have an eagle. dhe keni një shqiponjë, The snake was replaced with the eagle, dhe gjarpri u zvendësua me shqiponjë. which was an enemy to the snake. Dhe gjarpri dhe shqiponja ishte And armik I gjarprit. it's a wonderful picture. Dhe është një pikturim I And mrekullueshëm. then if you study out all of this tabernacle stuff in the Old Dhe Testament, nëse studioni të tërë këto gjërat rreth tabernakullit në Dhjatën e Vjetër, you will see how everything was placed do të shikoni se si çdo gjë ishte vendosur in the shape of a cross.
in the shape of a cross. në formën e një kryqi. And so it's all a picture of Christ. Që është e tëra një pikturim i Krishtit. The four faces Ezekiel saw at the throne of God, Katër fytyra që Ezekieli pa në thronin e Perëndis, the four faces that John saw in Revelation, katër fytyra që Gjoni pa në zbules, the four gospels that represent Christ janë katër ungjit që reprezentojnë Krishtin and the power of God, dhe fuqinë e Zotit. was a picture all the way back to the book of Genesis Ishte një pikturim që nga libri Zanafillës, of the cross of Christ. nga për kryqin e Krishtit. Simply because Vetëm pse we decided to take one theme of a book and understand it. ne morëm një temë të një libri dhe vendosëm ta Do kuptoni. you see how you can take the Bible E shikoni si mund ta merrni Biblën and prove the Bible with the Bible? dhe mund ta vërtetoni Biblën me Biblën. All right? All you need is the Bible. E vetmja gjë që duhet është Bibla. Christ is on every page of the Bible. Krishti është në çdo faqe të Biblës. You just have to search the Ju scriptures. vetëm duhet të hulumtoni shkrimet. All right. Next question tonight. Tani pyetja tjetër, What are the issues that are addressed? cilat janë çështjet ose problemet që trajtohen në librin specifik. Now, what I mean by this Tani se çfarë dua të them prej kësaj, is that there are problems in each book është se ka probleme në secilin libër that God is addressing to be corrected. që Zoti po i trajton të korrigjohen. For example, Për shembull, in the book of Galatians, në librin e Galatasve, the people thought that they had to keep their salvation by keeping the law. njerëzit menduan që ata mund ta marrin shpëtimin e tyre duke mbajtur ligjet. And so most of that book is written to fix that problem they had. Që shumëta e kësaj librit ishte shkruar për të rregulluar këtë problem që ata kishin. And so if that's something you've ever had a question about, Që nëse keni pasur ndonjë pyetje për këtë, you read the book of Galatians and that's going to help you a lot with that question. lexoni librin e Galatasve dhe do të ndihmoj shumë rreth kësaj pyetje. In the book of Colossians, Në librin e Kolosianëve, people are worshiping angels njerëzit po adhurojnë ëngjëjt and they are making philosophies of men equal with the scriptures. dhe po bëjnë filozofitë e njerëzve të barabarta me shkrimet. They were doing it back then and they do it today. Ata po e bënin atëherë dhe e bëjnë dhe sot. And so remember, we have said this about books written by men about the Bible. Që kujtoni këtë që kur folëm për njerëzit të shkruar nga një njeriu për Pe- Biblën. People worship and believe those things more than they believe the actual scriptures. Njerëzit besojnë më shumë ato libra sesa besojnë shkrimet. Well, the Lord saw the problem Por Zoti e pa problemin and he got the apostle Paul to write to them about it. dhe ai mori Palin që t'i shkruante atyre. And so this is a very important question. Që kjo është një pyetje shumë e rëndësishme. Number 9, Tashi pyetja e 9, what are the practical lessons and doctrines taught in the book? cilat janë mësimet praktike ose doktrinat të mësuar në ky libër specifik? What can we learn and apply to our lives? Çfarë mund të mësojmë ne dhe të aplikojmë në jetën tonë? Now, it does not matter what book of the Bible it is. Tani nuk ka rëndësi se çfarë libri i Biblës është. The Lord will show us something in every book Zoti do na tregoj diçka në secili libër that somehow can be applied to our lives. që në një mënyrë mund të aplikohet në jetën tonë. And remember, it may not be all written to us, Tani kujtoni, mund mos të jetë shkruar e tëra drejt nesh, but it's all written for por us. është shkruar e tëra për ne. There are lessons in every verse of the Bible. Ka mësime në çdo varg të Biblës. And every verse. Në çdo varg. What if the verse is only a bunch of names and genealogies? Po nëse një varg ka vetëm emra ose gjenealogji, I'll challenge you to go study out what each of those names mean. tani do t'ju sfidoj të studioni se çfarë duan të thonë këto emra, Because when you do that, sepse kur e bëni këtë, they tell a story. thonë një histori. That's one of the best studies of all of the Bible. Dhe kjo është një nga studimet më të mira në tërë Biblën. Each name tells a story. Çdo emër e ka një histori. And so there are lessons in every verse of the Bible. Që ka mësime në çdo varg të Biblës. What can I learn about loving the Lord? Çfarë unë mund të mësoj për të dashur Zotin? What can I learn about loving my wife, or you can learn about loving your husband more? Çfarë mund të mësoj unë për të dashur gruan time ose burrin tim? And what can I learn about my children? Ose çfarë mund të mësoj për fëmijët e mi? Or about the importance of forgiving others? Apo për rëndësinë e faljes? What about being a kind person? Apo të qeni një njeri i mirë? Or a gracious person?
person full of grace? Apo të jesh një person plot me hir? What do I learn about being a good witness? Çfarë mësoj nga të qenit një dëshmitar I mirë? Like we talked about this morning. Si folëm këtë mëngjes, What do I learn about standing firm on the things of God? çfarë mësoj të qenit këmbgulur në gjërat e Zotit? What have I seen about separating myself from the world? Çfarë mësoj nga të ndarit veten nga bota? What is in the book that I can practice daily in my life? Çfarë është në libër që unë mund ta praktikoj në jetën e përditshme? That is the question. Kjo është pyetja. All right, next question. Tani pyetja tjetër, Who is in the book? kush është në libër? Some books are biographies themselves. Disa libra janë vetë biografi, You can read the book of Ruth or Esther. mund të lexoni librin e Ruthit ose Esterit, All right. The book of Job. librin e Jobit, But some books have many biographies or people in them. por disa libra kanë shumë biografi ose shumë njerëz në të. When you are studying a book of the Bible, Kur po studioni një libër të Biblës, you can make a list of each of the people that the Lord mentions. mund të bëni një listë të secilit emër që Zoti I përmend, And as you study other books, dhe si studioni libra të tjerë, you can note where each of these people are in the other books of the Bible as well. mund të marrni shënim se ku këta njerëz janë përmendur në librat e tjerë të Biblës. And so Gjithashtu. this is why it's so good to keep several notebooks when you study. Që kjo është pse është kaq e rëndësishme të kesh disa bloqe shënimesh kur Uh, studion Biblën. Some people like to write everything. Disa njerëz ju pëlqen të shkruajnë gjithçka. I used to be that way. Unë isha në atë mënyrë. Some of you use an iPad or a tablet to keep all of these notes. Disa nga ju përdorin një iPad ose një tablet për t'i mbajtur këto shënime. Whatever you do, keep notes when you read and study the Bible. Nuk ka rëndësi se si e mbani shënimin, vetëm mbani shënim kur studioni Biblën. If you use technology to take notes with, Nëse përdorni teknologjinë për të mbajtur shënimet, always make sure that whatever app that you use siguroni që çdo lloj aplikacioni të jetë që ju përdorni is tied to a email account, është I lidhur me një akaunt emaili, so you don't ever lose any of those notes. që mos t'i humni kur një nga këto shënime. All right, so write things down as you study. Që mos I mirë që të mbajmë shënim gjërat që studiojmë. All right, what connection has this book with the other parts of the scriptures? Çfarë lidhje ka ky libër me pjesët e tjera të Biblës? All right, so look throughout the books that you are reading, Që shikoni përmes librave që ju lexoni and in the one that you are studying, dhe në atë që ju po studioni, make note of where you find references of what you're studying. bëni shënim të referencave kur ju studioni. In a book that you are reading, Në një libër që ju po lexoni, this will be more easy when you have references that Brother Vogel is talking do about. të jetë më lehtë kur keni ato referencat që po na ndihmon vllai Vogli. But if you see a reference to the book that you're studying in your reading, Por nëse po shikoni një referencë në një libër që ju po studioni gjatë leximit, write it down. shënojeni. All right. You can make these references yourself before we have this thing that Brother Vogel is giving. Mund t'i bëni këto referencat vetë përpara se të kemi atë ndihmën e vllait Vogli. I brought this book with me tonight. E mora këtë librin me vete. This is one of Miss Chelsea's favorite books. Kjo është një nga librat e preferuar të zonjës Chelsea. This is what Brother Vogel is going to be giving you Kjo është se çfarë do të na japi vllai Vogli, in an app form. por në një mënyrë, në një formë aplikacioni. I know all of this is very small and you can't see it from there. E di se shkrimi është I vogël dhe s'mund ta shikoni, In English, por në anglisht this is literally every word of the Bible. kjo këtu përmbahen të tërë fjalët e Biblës. And you take every word that is in the Bible Dhe merrni çdo fjalë që është në Bibël and they list every verse that word is in. dhe listojnë çdo varg që ndodhet kjo fjalë. So me and Arnold were looking at the book before the class tonight. Unë dhe Arnoldi po shikonim librin përpara se fillonte studimi. We found the word tongue. Gjetëm fjalën gjuhë. All right. And not only is there tongue in this book, Dhe jo vetëm ka gjuhë në këtë libër, there's the word tongues. është fjala e gjuhët. That's a different word in the Kjo Bible. është një fjalë ndryshe në Bibël. And so you're going to be able to take all of this and trace all the verses that each of these words are in. Që mund ta merrni këtë libër dhe mund të gjeni çdo varg që ndodhen këto fjalë. And then you're going to have a dictionary of what each of these words mean. Dhe gjithashtu do të keni një fjalor në kuptimin e këtyre fjalëve. And you're going to have that in app form very soon. Do ta keni një formë aplikacioni shumë shpejt. And so this book is a book used for every
word listed in the Bible. Ky libër përdoret për çdo fjalë që ndodhet në Bibël. And so, but now you can start tracing those words yourself as you study. Për tani filloni ti rrethoni këto fjalë gjatë studimit tuaj. All right. So, anyways, you can find these connections in other books that you're making. Dhe mund t'i gjeni këto lidhjet në librat e tjera gjatë studimit tuaj. Because it may give you more light of the book that you're studying also. Sepse mund t'i japi më shumë dritë për atë libër që ju po studioni. That's why it's important to read and study. Ja pse është kaq e rëndësishme që të lexoni dhe të studioni. All right. What are the order of events in the book? Cili është rendi I ngjarjeve në libër? Not all books of the Bible are written in order. Jo, të tërë librat e Biblës janë shkruar në një rend. Sometimes they move around. Ndonjëherë lëvizin. Let's use the book of Isaiah, for example. Le të përdorim librin e Izais. The book of Isaiah is a book of prophecy. Libri I Izais është një libër profecie. And you will see sometimes he's speaking about a few hundred years before Christ comes. Dhe mund të shikoni që disa herë ai flet për qindra vite përpara se të vinte Krishti. Then he's talking about the tribulation. Dhe pastaj po flet për ditën e gjykimit. Then he comes back and he's at the cross of Calvary. Dhe pastaj flet për kryqëzimin e Krishtit. Then he's in eternity. Dhe pastaj flet për jetësinë. Then he's at the cross again. Pastaj flet për kryqin. So you have to read through it while you're studying it Kështu duhet ta lexoni dorë me dorë studimit tuaj. to examine the order of events. Që ta ekzaminoni rendin e ngjarjeve. This is a big question. Sepse kjo është një pyetje e madhe. Because if you get the order of some of the events wrong, Sepse nëse e merrni rendin e disa ngjarjeve gabim, even Dion and I were talking about some of the events of the Bible tonight. edhe ne të dy po flisim për rendin e ngjarjeve të Biblës. And sometimes if you get some of that wrong, Dhe ndonjëherë nëse e merrni gabim, it can start a lot of false doctrine. mund të fillojë shumë doktrina të rema. For example, Për shembull, there are many people that will teach you that the church, ka shumë njerëz që mund t'ju mësojnë juve që kisha, the body of Christ, që trupi I Krishtit will go through the great tribulation. do të shkojë para korave The great tribulation. I don't know how to say that. korat e problemeve. All right. Problemeve. Before the rapture happens. Përpara se të ndodh ardha e Krishtit, That's because they have their order of events wrong. sepse ata kanë rendin e ngjarjeve gabim. That is a great false doctrine that we will talk about another Kjo time. është një doktrinë e re me tepër e madhe që do të flasim herën tjetër. It's a terrible false doctrine. Është një doktrinë e tmerrshme. We will not go through the great tribulation. Ne nuk do t'i kalojmë problemet e korave të fundit. The great tribulation takes place. Këto problemet e korave të fundit, You'll never find the church mentioned in Revelation. ku nuk do ta gjeni kishën të përmendur. In chapter 4 of Revelation, Në kapitullin e 4 të zbulesës, you see a picture of the rapture. shikoni një pikturim të ngritjes së besimtarve, And then you never see the church mentioned again until chapter number 19, dhe kur nuk përmendet kisha deri në kapitullin 9, when we are all standing around the throne of Christ kur të tërë ne jemi përreth tronit të Perëndis, as the bride of Christ. si gruaja e Krishtit. All right? And so this order of events is very important. Që ky rend I ngjarjeve është shumë I rëndësishëm. All right, the last one tonight. Tani e fundit, What group of people would the book be most helpful to? çfarë grup njerëzish do të ndihmonte më shumë ky libër? This can help you as well. Kjo gjithashtu mund t'ju ndihmoj. For example, Për shembull, the books of Ezra and Nehemiah librat e Ezrës dhe të Nehemias are good books to read about getting work done for the Lord. janë libra të mirë për të lexuar nëse ju doni të mbaroni punë They për can, Zotin. they can be so encouraging in that point. Mund të jenë shumë inkurajues në atë temë. You can read the book of Zechariah, Mund të lexoni librin e Zakaris, Haggai. Elia. All right. And they are focused on speaking to people Dhe janë të fokusuar në foljen njerëzve about spending a lot of money on their own things që shpenzojnë shumë para në gjërat e tyre. when they haven't finished helping with the things at the house of God. Kur s'kanë përfunduar ndihmën e shtëpisë së Perëndis. And some applications can be made there about money that we spend on ourselves, Dhe disa aplikime mund të bëhen edhe për parat që harxojmë vetë, but don't give to missions or the things of God. por nuk e japin misionarëve të Zotit. And so you can find these themes in the book.
që mund t'i gjeni këto gjëra në libër and assess them in your own mind. dhe t'i marrni në mendjet tuaja, How can this book be helpful to me in my life? si mund të më ndihmoj ky libër në jetën time And how can I use these things to help others? dhe si mund t'i përdor këto gjëra të ndihmoj të tjerët. I'll close with this tonight. Dhe do ta mbyll me këtë. What's really funny about a lot of the young people, Çfarë është sharake për të rinjt? they laughed so hard last week when we were talking about the book of Judges. Dhe qeshën aq shumë kur folëm për librin e gjykatëve javën e kaluar. And if I were to ask tonight to all of the young people Dhe nëse do të na pyeste ne të rinjve, what book they would like me to teach on next on Wednesday nights, çfarë libri duan që të studiojmë të mërkurën, they would say Revelation or do thoshin Ezekiel. Pulesin ose Ezekielin. He's laughing because he knows he would tell me that. Unë qerë se e di që do ja thosha këtë. Or they'd say the book of Judges. Ose mund të thoshja librin e gjykatëve. That stuff makes them go, wow. Këto gjëra na bëjnë të çmendemi. All right? But when you say things like this, Por kur thoni gjëra si këto, next week we're going to learn about controlling our attitude. javën tjetër do të mësojmë për kontrollimin e sjelljes sonë. They say, boo, that's boring. Thonë, "Oh, kjo është e mërzitshme." All right? But as you get older in the things of God, Por kur merrni moshë në gjërat e Zotit, it's opposite. është e kundërta. You start wanting to know how I can be more like Christ. Doni të dini si të bëni më shumë si Krishti. And why do I have the problems that I have? Pse kam problemet që un kam? And how can I fix them? Dhe si mund t'i rregulloj ato? And then you worry, and then you look at some of the other prophetical things. Dhe shikoni pastaj gjërat e tjera profetike. So this is why this is important. Kjo është pse janë kaq të rëndësishme. How can this book be helpful to me? Si ky libër mund të më ndihmoj mua Or who can it be most helpful to? ose për kë mund të jetë ky libër kaq ndihmë? Because if we're studying a book of the Bible, Sepse nëse do të studiojmë një libër të Biblës, we're going through a lot of problems in our lives. do të shkojmë shumë probleme në jetën tonë. And we're trying to find encouragement out of the book of Ezekiel. Dhe po përpiqemi të marrim inkurajim nga libri i Ezekielit. You're going to finish reading the book of Ezekiel, Do ta përfundoni atë librin probably still discouraged. dhe do të jeni të shkurajuar. All right? And so we need to understand these themes about the book. Që duhet t'i kuptojmë këto gjëra për librin. So as we look to study the Bible, Që kur shikojmë për të studiuar Biblën, one of the ways to study the Bible një nga mënyra për ta studiuar is at one book at a time. është një libër një kohë. And these questions are some of the best questions that we can ask Dhe këto pyetjet janë ca nga pyetjet më të mira që mund të bëjmë when we are studying one book of the Bible. kur studiojmë një libër të Biblës. Of course, there are many other questions that could be asked, Sigurisht ka edhe shumë pyetje të tjera që mund të bëhen, but these give us a good start in our study of one particular book. por këto na japin një fillim të mirë në studimin e një libri specifik.